Gjykata e lartë trëzoi kërkesën e çiftit të vajzave Elira Mara dhe Alba Ahmetaj, të cilat kërkuan që të regjistronin dy fëmijët me të drejta momësie të barabarta. Të dyja vajzat, të cilat kurorzuan martesën pak javë më parë, kishin paditur zyrën e gjendjes civile pra njësisë administrative numër 2 dhe i kërkuan gjykatës e lartë që ta detyronte të regjistrojë dy binjakët e tyre me emërtimin nën të dyja me të drejta të barabarta. Gjykata e lartë në argumentimin e rrëzimit të kërkesës dhe se ajo nuk ishte e bazuar në kodin e familjes së Republikës së Shqipërisë dhe nuk mund të merret një vendim që nuk bazohet në kodin e familjes. Avokati Ndue Pietra ka shpjeguar për RTS se vendimi i gjykatës është ligjërisht i drejtë. Dhe në të vërtetë, me drejtë ato kërkojnë të drejtën e tyre. Pra në rastin konkret ja shkele drejtë atyre, se unë thot jam me vendim, me ligjë, nana dhe baba. Po jo të dyja nana, as të dyja baba. Pra gjykata me drejtë e ka rrëzu kërkesën sepse nuk ka një bazë ligjore që t'i japin të drejtën këtyre që t'jenë të dyja nana. Në seancë ishin të pranishme Mara dhe Ahmetaj, ndërsa avokati e tyre dhe se rastin do t'a kalojnë në gjykatën kushtetuese sa po të publikohet vendimi i plot i gjykatës së lartë. Betejë e tyre për të regjistruar familjen me dy nona vazhdon prej 4 vitesh.